Përshëndetje. Jeni një kanal I mrekullueshëm dhe lexoj çdo histori që publikoni. Vendosa të shkruaj edhe unë historinë time të nxehtë, ju lutem anonime. Unë jam një grua 44 vjeçare. Jetoj në një fshat, kam 3 fëmijë dhe nuk dua që djemt dhe vajzat e mia të jetojnë atë që po jetoj edhe unë. Unë jam rritur në një familje me shumë ngrohtësi dhe dashuri, dhe deri në moshën 23 vjeçare nuk kam pas asnjëherë ndonjë lidhje. Por në këtë moshë filluan vështirësitë e jetës ime. Ata më prezantuan një djalë 28 vjeçar, dhe unë e pëlqeva dhe ai mua më pëlqeu. Unë isha shumë e bukur dhe akoma jam në formë. E sidomos, jam shumë nxeht në shtrat. Por njohja me atë djalë ishte gabimi I jetësime. Ky djali më kërkoi në familje. Familja nuk ishte dakord, por me këmbënguljen time pranuan dhe u bë fejesa me shkuesi. Qëndrova 6 muaj e fejuar. Burri vinte shumë pak që të me takonte. U merakosesha shumë për çfarë të bëja, dhe erdhi dita që të martoheshim dhe u martuam. Ai I kishte prindrit dhe vëllezrit që jetonin së bashku. Gjendja ekonomike ishte thuaj se jo shumë e mirë, por nuk e kisha problem, dhe që javën e parë filloi edhe puna ime. Unë si nuse punoja shumë, por e pranoja sepse isha mësuar që të punoj dhe fshati këtë punë ka. Burri nuk është se kishte ndonjë dashuri të madhe për mua, ishte tip I mbyllur shumë dhe unë nuk mundesha që të isha e lirë e t'ja shprehja atë dashuri të madhe që ndjeja për te. Pas disa kohëve, ai filloi edhe të me godiste ndonjëherë. Ajo puna në shtrat ishte thuaj se e paket, një herë në javë, dhe kishte raste që kalonin edhe 2 apo 3 javë pa bërë atë punën në shtrat, por me duhej që të duroja. Unë gjita shtatzën për herë të parë, dhe ai aty e ndërpreu fare, nuk e bënte me mua atë punën. Pastaj me lindi djali, pas disa ditësh me quan tek familja ime të qëndroja për një muaj, por burri me thoshte rri atje dhe mos me hajde me këtu. Unë erdha përsëri në shtëpi të burrit pas një muaji, por burri ishte bërë edhe me I egër se çishte. Ai me detyronte që të flija në tokë, ishte dimër dhe mërdhisja. Gjithë natën qaja, pse po ma bën këte, I thoja burrit, ti ishe mashkulli I parë në jetën time. Por burrit nuk I pëlqente martesa me mua, dhe vazhduam jetën ashtu të ftohur. Me linden edhe 2 fëmijë të tjerë dhe u bën 3. Marrëdhënia me burrin vetëm po ftohej edhe më shumë. Për 7 vite kisha marrëdhënie me te vetëm nga një herë, por shumë rrallë. Por shiqyr Zotit, me linden 3 fëmijët dhe ato ma kalonin kohën e vështirë. Pas ju bën 7 vite martesë, nuk e bënte më atë punën me mua, as edhe një herë të vetme. E pyesja burrin dhe I thoja përse, por ai më thonte nuk po mundem që ta kryej atë punën me ty. Burri ishte shumë xheloz, s'me linte që të dal askur në vetëm, përveç se ndonjëherë kur të dilnim me të së bashku. Unë nuk isha asnjë shoqe dhe asnjë njeri ku të shkoja, edhe të prindrit e mi më çonte shumë rrallë. Shkoja vetëm 2-3 herë në vit, dhe unë ashtu duroja për hir të prindërve të mi dhe të fëmijëve, që mos të ndahesha nga ai. E mendoja edhe ndarjen, por mendoja që po të ndahesha nga burri, ai nuk do mi jepte fëmijët mua, dhe s'mundesha që t'i leja fëmijët tek ai. Filova unë të kaloja në depresion, dhe se muresha shumë shpesh.
Sa herë që burri me qonte tek mjeku me bërtiste, me thoshte ti nuk je e semur. Pastaj me qoj tek një mjek tjetër, dhe ai ma diti gjendjen dhe me tha që gjendja ime ishte shumë rënduar. Vazhdova me ilaçe për disa kohë dhe shiqyr gjendja ime filloi të përmirsohej. Por burri im jo, ai vazhdonte të ishte po i njëjti. Atë punën në shtrat nuk e bënte asnjëherë me mua dhe u bën 14 vite që ai nuk e kryente atë punën me mua asnjëherë. Ishin bërë 23 vite martesë dhe kisha 14 vite pa u kënaqur në shtrat me asnjë mashkull. Unë po çmendesha që të kisha marrëdhënie vetëm një herë e të kënaqesha. Ma kërkuan të trupi, por ai ishte shumë i egër dhe nuk komunikonte me mua. Kur e pyesja për ndonjë gjë, më thoshte çfarë të duhet ty. Unë kam bërë një jetë si shërbetore, ti rris fëmijët dhe ti shërbeja prindërve të ti. Jam shumë e penduar që nuk jam darë me heret, por tani, pas shumë vitesh, unë mora guximin që ta tradhtoja. Ky burri im kishte një shok të ngushtë, ishin si vëllezër së bashku. Ai shoku jeton në një fshat me ne, është i martuar dhe ka një djalë. Por unë nuk e dija që ky shoku i burrit kishte ndjenja dashurie ndaj meje. Unë e respektoja shumë dhe me lejon të burri që ta respektoja sepse ishte shoku i ngushtë i tij. Kur një ditë prej diteve, shoku i burrit më thot, dua të të them një gjë, dhe më thot, unë të kam parë në sytë tu që ti po vuan shumë. Më tha që të dua, kam 10 vite që ndjej për ty, por nuk kam mundur që të ta them. Vazhdon të shoku i burrit që të me fliste, më tha tani e mora guximin që të shpre çfarë ndjej për ty, por unë nuk pranova për momentin, sepse ai ishte në mosh shumë diferente me mua. Unë isha 24 vjeçare, ndërsa ai ishte 33. Mua qefi ma kishte, dhe kështu mora guximin dhe i thash po, dhe e pranova. Se kisha menduar kur tradhtin, por e bëra në një mosh që është ndoshta edhe gabim, por nuk jam penduar, kështu që vendosem të bënim dashuri së bashku. Ishte gjëja me lumtur jetesime, dhe ai, kur i thash që kisha shumë vite, pa e bërë atë punën në shtrat, u çmend nga qefi. Për 3 ditë nuk ka mundur që të me hapte zogun tim, sepse isha bërë si vajzë e paprekur nga që kishte kaluar një kohë gjatë pa ma kryer atë punën askosh. Isha mbyllur aty tek zogu im dhe isha ngushtuar shumë aty poshtë. Pastaj e bëm pas 3 diteve, ishte knajsi për të dy. Hera a parë ndodhi kur burri nuk e kisha në shtepi. Shoku i burrit ja din televizjet burrit tim sa herë që ikte nga shtepia, sepse komunikonin gjithë ditën në telefon. Shoku i burrit erdhi dhe me gjeti në garazh dhe erdhi papritur. Pastaj erdhi dhe më fut në shtepi si një hamshor. Ishte bërë dhe me i bukur se ç'kishte qenë gjithmonë. I vinte erë mirë nga largë, sa shumë që e kam pritur këtë moment o pëllumbi im, me tha mua shoku i burrit. Unë u gëzova nga ato fjalë të ëmbla, e dija që do fillonte një jetë e re për mua. Kisha plot 14 vite që prisja një mashkull që të mashkërmoste zogun tim. Ato tre heret e para nuk ishte arritur që të ma fuste atë shkopin, por kësaj radhe e kisha vendosur që të duroja dhimbjet dhe nuk do e ndaloja deri sa ai të me hapte zogun mirë. U futem ne në dhomën e femijeve që të shikonim nga dritarja rrugën dhe mos të na gjente burri aty së bashku. Ai shoku i burrit mi hoqi rrobat e mia nga dalë dhe puthjet nuk i ndalonte. Ai me kafshonte çdo kund,
tek buzët e tek qafa. Kur ma hoqi kemishen, mi kafshoj edhe gjokset, e pastaj filloj ti me lipinte edhe majat e gjokseve të mija. Në këtë mënyrë më nxehu shumë, e hoqa fustanin dhe breket e mija dhe I thash, ku do e bëjmë? Ai më mbështeti tek pragu I dritares dhe me la me fytyrën nga rruga. Ai doli mbrapa meje e nxori një krem dhe e lyvi shkopin e ti që të më rreshtiste brenda dhe mos të kisha dhimbje. Filloi ai që të më fuste, por unë përsëri po ndjeja një djegje aty tek zogu, por ati nuk I tregova dhe nuk I thash gjë. Unë bajta me një rendor tek dorza e dritares dhe I thash ati, jepi tani e shtyje fort. Ai mi vendosi duart në qaf që të mos levizja dhe I dha ati shkopit shumë fort. Aty e ndjeva çdo levizje se si rreshiti shkopi I ti brenda zogut tim. E futi dhe nxori disa herë dhe pastaj filloi që të më vinte knejsia dhe nuk po ndjeja më as edhe një dhimbje. Po më vinte një knejsi që më buronte që nga stomaku. Unë bërtisja me zët e lartë dhe I thoja shqyje e zogun tim sepse këtë gjë kam pritur që sa vite. Por mua nuk me mjaftonte shpejtësia ti që të kënaqesha. Në atë moment e drejtova trupin dhe janë zorat shkopin nga zogu im. U ktheva nga ai, e shtyva në shtrat dhe ju hodha sipër. Unë gulita mirë mbi shkopin e ti pa asë një dhimbje dhe hidhesha për pjetë me sa fuqi që kisha. Renkoja unë, renkonte edhe ai. Do me shty për vezet, me thosht ai mua vazhdimisht, por unë I jepsha fort trupit tim dhe ngulitesha edhe me fort në shkopin e ti me gjithë peshën time. Pastaj vazhduam, nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni videon like, a nëse doni të përfundoj historinë këtu, bëjni subscribe. Të gjithë ata që duan të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni like videon.